Voj përmendmi edhe pak argumentën ato se Allahu Azza wa Jall është falëndërues mirënjohës. Dhe e kena përmend se kur është çështja tek Allahu Azza wa Jall si falëndërues mirënjohës, është për qëllim se Allahu jep shumë, fal shumë me pak vepra të rubit të tij. Me pak obligime që kryen Allahu fal dhe jep shumë. Po e përmendme një hadith që e forcën këto që kemi thonë, hadithin të cilin e transmiton Imam Bukhariu, që vjen për Ebu Hurajres, radiallahu anhu, se ka thonë pejgamberi alaihi salam, se ishte një prej njerëzve, dhe este rrugës, po duke esur, për e thamë vishqip, mësë me morë shumë ku, tha ishte duke esur dhe e kopi etje e modhe. Kur e kopi etje e modhe, kaloj pran një burimi, pran një bunari, dhe u duke për me morë ujnat bunar me zbrit. Ko shumë revajte, për që një femru, për këto është burë, dhe zberet në bunar, edhe pin uj. Edhe pas taj kur del prej bunarit e shen një qenë që kishte fillu dhe me lepi dhe dhevin, ka është log dhevi me fillu dhe me lepi, për shkak të etjes e ti. Dhe kur e po rubi njëri ju, kur e po kështu tha, ky qenë, sigurisht kjo ka etë si kur une pak ma herë që shkesh i etër. Edhe që ka boni, zbriti edhe një heta bini, ta baj një të mirë, zbërtimi, ta baj një të mirë, zbriti në bunar, e mushi këpucin e ti, dhe në këtë hadith është orë e vendosi e kopi me gojë, se ta shu duke mund gjitë për pjetë bunarit, e kopi me gojë këpucin e ti të mbushur me ujë, dulin atë dhe i dha qenit. Ndërsa vazhden hadithi, fe sheker Allahu lehu fe gafara leh. E Allahu shekera, e falenderej Allahu. Allahu tash e falenderej, ishte mirë njëhën dajti dhe e fali ato. Pra e fali rubin, ja fali gjënohët krejt, e bonit gatshëm për gjennet, për çka? Vetëm një qenit, pse i dha uj. Po kjo është që të regan këtë hadith, se Allahu është, e ka këtë cilësi, që është falenderus, pra aj të falë shumë, jep shumë, me pak vepra të rubit.